Ort Merri po pritojnë banorët e Kievit ndërsa ushtria ruse vjon bombardimet në zonat e banuara në kryeqytet. Pas sulmeve të raportuara gjatë natës, shpërthime të fuqishme janë dëgjuar edhe mëngjesin e së martës në qendër të Kievit. Disa godina mësohet të jenë dëmtuar ndërsa shërbimet e emergjencës flasin për të paktën 2 viktima. Autoritetet publikuan pamjet e një tjetër pallati 9-katësh në zonën e Zviatoshinski në Kiev, e përfshirë nga flakët pas bombardimit. Është qëlluar gjithashtu një stacion qëndrori metros së kryeqytetit, ku ka mbetur e dëmtuar fasada dhe disa zyra. Edhe Kharkiv vjen të jetë në shënjestrën e zjarrit rus dhe të paktën 2 persona u raportuan si të vrarë, pasi një raketë qëlloi një godinë banimi. Shërbimet e emergjencës dhe ekipet e shpëtimit po kërkojnë për persona të bllokuar në rënoja. Godina, pranë qendrës historike të Kharkiv, u përfshi nga flakët pas dëmtimit të tubave të gazit. Më shumë se 4.000 persona mundën të largohen nga qyteti i rrethuar i Mariupolit ditën e hënë, me përpjekjet e evakuimit që do të vijojnë edhe sot. Këto imazhe satelitore tregojnë për masat e dëmave në Mariupol, i cili po përjeton krizën më të rëndë humanitare në konfliktin në Ukrainë. Korridore evakuimi janë planifikuar edhe në rajonin verilindor të Sumit, edhe ai i prekur nga luftimet e ashpra, ndërsa Shtetet e Bashkuara pretendojnë se ushtria ruse po shënon pak progres, ka raportime se një autokolon e madhe mjetesh ushtarake po drejtohet nga Bielorusia në kufirin me Ukrainën. Autoblindat mund t'i përkasin Federatës Ruse, sipas agjensisë Ukrainase Union.